Në mbledhin e fundit, qeveria ka shtyr gjendje në emergjensës në furnizimin me energji elektrike deri në 31 djetor të këti viti. Emergjensa në sektorin e energjisë u shpal nga Kryeministri Rama më 8 djetor 2021 me qëllim që t'i përgjigje rritjes të rënditse të qmimeve në trejgjet ndërkomtare. Në një dalje për medjat të, të ditë, Rama theksoj se synimi qeverisë është të mbroj konsumatorët, me një rent prioritetesh nga poshtë lartë, nga ta që janë më në nevoje duke vajtur më lartë për biznesit të vogël dhe më të e të madhë, e parashikuar fillimisht të zgjaste deri në prill 2022, gjendja e emergjencës në furnizimin me energji u shty më pas deri në 30 qershor të këtij viti dhe tani deri më 31 dhjetor 2023. Për disa muajsh është vendosur detyrimi i shërbimit publik ndaj prodhuesve me përparësi të energjisë elektrike, të cilët kanë kontratë me shoqërinë furnizuesi i tregut të lirë, që është një nga kompanitë e OSHE Group. Kështu gjatë periudhës e emergjencës prodhuesit me përparësi janë të detyruar të ashesin furnizuesit të tregut të lirë energjinë elektrike si pas qmimit të përcaktuar nga enti regulatori energjisë. Deri më 31 djetor të këti viti, investimet e kompanive publike të energjisë do të vjojnë të mbetën pejzull, përveç atyre që konsiderohen si të domozdoshme për ushtrimin e veprimtarisë muaj korik që u karakterizua nga temperatura të jetë larta dhe thatsira, ka deturuar korporatën e elektroenergjitike shqiptare që të blejt dyhera energji, fillimisht vetëm për javën e fundit të koriku u blen 51.700 MW energji elektrike me një kostro për 5.3 milion euro, ndërsa rreth 8.1 milion euro i kushtoj keshit 74.4 mi MW energji për të gjithë muaj ngusht, për egziston mundësia për blerët të tjera javore nëse moti vion pareshje.